Braktisja e të moshuarve është një plagë e rëndë sociale shoqërisë shqiptare. Tranzicioni i vështirë, pamjaftueshmëria ekonomike, sëmundjet e ndryshme apo rrethana të tjera të jetës mund të sjellin drama sociale. Në një nga ish kabinet verore të plazhit të Durrësit, e cila ndodhet në sektorin Apollonia, jeton prej 10 vjetësh një moshuar e vetmuar. Quhet Serie Likmeta, është 78 vjeçe dhe jeton në kushte çnjërzore brenda pak metrave katror. Me një zë të mekur nga vuajtjet, ajo rrofen dramën e jetës së saj. Unë jam ka 17 vjetë, kanë flakë kalamajtë. Në vdekje burri, shloj djali në ostën, në osëja më rafi më grinë, më qiti për jashtë. E në më fotë i këmë shikëta, ma ati 7 vjetë. Mas 7 vjetë që morë komanali, përse vabë për u këta. Për 3 ditë me më ka ditë. Së kishtë e këmë qojtë më më vitet të me shko, 10 vjetë, që ke pja pa uj, pa drit, i derë më ka bo ky, di broni faljes, e në bukën me falë. Pa rrinë, një me zemër, me azo, me të nëcjentullët, pa deshtë, shkoni se kini kartelin ke ambulancë. Ajo kërkon ndihmën e shtetit dhe të pushtetit vendorë, për të stabilizuar në ndonjë institucion strehimi për të moshuarit e vetmuar. Ndihma ekonomike që ajo merr është fare e pamjaftueshme, pasi e moshuara vuan nga problemet e rënda të shëndetit. Kanë qenë fqinjet ata të cilët në të shumtën e rasteve janë kujdesur për këtë të moshuar, e cila po i kalon ditët e pleqërisë së saj në vetmi.